Sot një protestë e cila është në ditën e 6. Çfarë vështirë tieni të pranishëm në këtë protestë? Pasi keni një lehtësim, jemi në ditën e 6 protestës. Çfarë vështirë ju sot tieni këtu dhe si përfaqësuesi vetëvendosjes, keni një lehtësim për këtë protestë në 6 ditë? Lexoni të drejtë, të duhur, të kaluar, normale? Nuk është dita e parë që unë kam dalë në protestë dhe që kam dalë në protestë dhe aktivistë të vizës vetëvendosje. Sot ka patur një përpjekje që gjatë gjithë ditës të trëmbeshin njerëzit nga deklaratat e policisë që thonin se donin të ndalin çfarë do lloj grumbullimi. Ndërkohë jemi në një situatë ku këto protestat po zhvillohen pikërisht kundër shtetit policor, kundër dhunës që është ushtruar në mënyrë strukturore nga ky shtet dhe pastaj në mënyrë specifike direkte ndaj të riut 25 vjeçar, Klodian Rasha. Për vrasjen e tij është një polic në hetime. Kemi dorëheqjen e Sander Leshajt, po krye polici i shtetit policor, Ardi Veliu, vazhdon të drejtoj policinë. Sot kemi dalë me kërkesën e qartë që ky person nuk mundet të vazhdoj të drejtoj policinë e shtetit. A kërkesa është që të largohet Ardi Veliu? Ai duhet të shkarkohet, të hetohet, dhe të vërsohet edhe arrestimit, sepse është përpjekur të mbuloj, të manipuloj vrasin që ndodhi të Klodian Rashës, sepse kemi parë deklarata kundër thënësit policisë, kemi parë tentativa për të hedhur palë mbi Klodianin pasi ai u vra duke thënë që kishte pistolet në dorë, duke thënë që ka patur precedent penal, të gjitha këto janë rrëzuar një nga një, ndërkohë që nuk është rrëzuar Ardi Veliu që vazhdon të jetë në kryet policisë shtetit. Unë besoj që gjithë qytetarët që kanë dalë këtu sot i kanë dhënë një mesazh shumë qartë edhe qeverisë, edhe Ardi Veliut, se këto protesta nuk ndalen. Ato janë të pashpashme. Shqiptarët po kërkojnë drejtësi, në këto protesta po marrin pjesë grupe ndryshme shoqërore, ka organizata shoqërisë civile, aktivist, ka antar partive politike, ka qytetar thjesht, ka dhe vajza që punojnë në Tiranë, dhe dihet që protesta po zhvillohen jo vetëm në Tiranë, por edhe jashtë Tiranës. Zotë Abazi, ju vetë jeni një profesues politik, një qytetar, por edhe një person i cili jeni shoqëruar disa herë, por edhe jeni përballë me drejtësinë për tubimet. Si shikoni sot, paktën vetëm pak minuta më parë, gjykata e qytetit ka pasur një listë 24 masa sigurie, mes tyre 6 arreste me afat 10 ditë me burg, të tjera të detyrim paraqitje. Jemi përballë një situatë ku edhe të mitur janë shoqëruar, por ka pasur edhe goditje të policisë ku edhe një efektiv është lënduar në sy. Cili është komenti juaj për këtë situatë krijuar? Duke nisur nga personalja. Unë së pari i uroj shërim sa më të shpejt gjithë personave të lënduar, qofshin këta protestues ose efektiv policisë. Është e rëndësishme e majtë kuptohet që po jetojnë në një situatë dhunët përditshme. Kush nuk lëviz, nuk i ndjen pranga. Ata që kanë lëvizur këto ditë në rrugët e Tiranës, në rrugët e qyteteve në gjithë Shqipërinë, kanë kuptuar autoritetin dhe dhunën e shfrenuar të kësaj policie, e cila vazhdon me masa represive, të shoqëruara nga i herë, si që përshofin dhe nga prokuroria, me mjetë intimidimi si që janë gjoba nga 20.000 euro për person që dëgjuam që ju dhanë 4 protestuesve në Korçë, me arrestim të kolegëve tuaj gazetarë, si Gjori Marcia dhe si Qamil Gjani, dhe me rajet njerëzve pas arrestimit në komisariate, nga gjithë që kemi dëgjuar nga dëshmit atyri që kanë qënë vetë në këto komisariate. Aq shumë janë mbushur qelit, sa janë detyruar të dërgojnë të arrestuarit, e ndaluarit edhe jashtë Tirane, kemi dëgjuar në Durrës, Kavaj, e kështu me radhë. Pra nuk ka aski sens, i deli policia me deklarata dhe thotë nuk lejojnë grumbullimet, ndërkohë që i grumbullon njerëzit duke të kaluar çfarë do lloj kapaciteti normal brenda qelive të komisariateve. Kjo duhet ndalet. Ardi Veliu duhet t'i japë dorëheqjen në mënyrë që edhe këta policë që kanë dalë këtu sot, në natën e 6 tyre shërbimit, me këto orare të tezë gjatura, t'i kthehen punës normale për të luftuar kriminalitetin në Shqipëri. Kriminaliteti nuk luftohet duke ndalur protestuesit pajisor që kërkojnë drejtësi për Klodianin dhe për gjithë shoqërinë shqiptare.
Ju faleminderit. Ju faleminderit. Ishte ky komunikimi drejt për drejt.